shkruan Ergys Mërtiri, nuk mjafton që në 32 vjet është bërë thuajse asgjë për hapjen e dosjeve, zbardhjen e krimeve, dënimin e fajtorve dhe reflektimin mbi të kaluarën, por duhet tashmë të jambrim kësaj dite ku shohim një mori demokratësh kundra hapjes së dosjeve. Dita e përkujtimit të viktimave të totalitarizmit i gjen militantët e Berishës duke sulmuar çdo demokrat që kërkon zbardhjen e të vërtetave, me pretendimin se kjo po përdoret për arsye politike si instrument për të sulmuar Ilirmetën. Në fakt të arsyetim kanë përdorur edhe socialistët prej 3 dekadash duke e penguar çdo iniciativë lustracioni. Gjithmonë është gjetur një pretendim se dikush do ta përdor hapjen e dosjeve për qëllime politike. Askush nuk është ndalur të arsyetojë që nëse ka politikan që përdori fshehjen e së vërtetës për se të mos lejojmë të tillë që të përdorin zbardhjen e saj, e nëse dosje do ishin hapur, jo vetëm që të vërtetat do t'i kishim mësuar dhe do kishim mundësi ta pastronim sadopak politikën, por edhe do kishim shpëtuar një herë mirë edhe nga kërcënimi se dikush po e përdor hapjen e tyre për politik. Berishistët po tregojnë se politika e ditës dhe idhujt e tyre janë më të rëndësishëm se çdo parim. Kjo është pasqyra që tregon se si militantët dhe ekstremistët e humbasin gjithmonë rrugën dhe moralin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.